الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين فلندرويم الله سبحانه وتعالى پر مرسيت شمتا متسلت نبغتون dhe dërgojmë salavate dhe selame mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të ndershëm, vazhdojmë me derset javore të cilat i mbajmë netëve të enjte apo të mërkurave pasjacisë. Pasi që jemi në prag të Kurban Bajramit, sot inshallah subhanahu wa taala do të flasim shkurtimisht për rregullat e Kurban Bajramit, dispozitat dhe veprat të cilat duhet t'i bëjë besimtari në këtë festë të Bajramit. Dhe po ashtu në fund dersit aty do ta përmendim inshallah edhe për vlerën e haxhit, pasi që në këtë kohë kemi haxhiler ton të cilët janë prej vendit ton dhe bëjnë haxhin, andaj është e udhës që të përmendet edhe vlera e haxhit në mënyrë që të jetë si nxitje për ata që s'kan bërë deri tash, që të përgatiten dhe të bëjnë haxh pra vitet e ardhshme. Ju e dini se muslimanët i kanë vetëm dy festa pra i vjetore. Muslimanët i kanë vetëm dy festa vjetore dhe kanë një fest javore, nëse mund ta quajmë kështu pra, ditën e xhuma. Ditën e xhuma dhe Ibn Khuzejme në lidhje me atë sa quhet fest dita e xhuma apo ajo, e cek një hadith pra ku e vërteton se lejohet që dita e xhuma quhet fest, edhe pse nuk është transmetuar që t'ja urojmë njëri tjetrin për hajër ditën e xhuma, mirë po mund të konsiderohet si fest për shkak se besimtari kërkohet prej tij që të vesh tesha të reja, pastrohet dhe të shkojë të fal një namaz që është i veçantë për atë ditë, e që është namazi i xhumas pra. Andaj nga kjo del në përfundim se festat vjetore të muslimanëve janë dy: Fitr Bajrami, Kurban Bajrami, dhe festa javore e muslimanëve është dita e xhuma. Pra, andaj është më e mira që një shtet që është musliman ta bëjë ditë pushimi ditën e xhuma, do të thonë ditën kur është si festë e muslimanëve, edhe pse edhe në atë ditë lejohet që të punohet. Si që përmend Allah subhanahu wa ta'ala në surën Gjuma, kur të kryhet namazi, shpërndajuni në përtok dhe kërkojeni riskun që o ka caktuar Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj këtu është më rëndësi që të përmendet se muslimanit nuk i lejohet që të festoj fest tjetër përveç këtyre dy festave. Muslimani e ka të ndaluar që të festoj dhe është i panevojshëm për festimin e këtyre festave tjera. Nëse marim për shembull ditën e gruas, ose ditën e nënës, ose ditën e 8 marsit, muslimani nuk ka nevoj për një fest të tillë, sepse e din se xheneti është në këmbët e nënës, andaj 360 ditë, tërë vitin duhet ta respektoj nënën, duhet t'i qoj dhurata nënës, apo duhet ta cilët mirë me gruan e ti, sepse pejgamberi a.s. ka thënë, më i miri prej jush është ai që sillet më së miri me familjen e tij, me gruan e tij. Po ashtu pejgamberi alayhis salam sa i përket vajzave, ka thonë se kush i rrit dy vajza dhe i edukon si duhet, do të futet në xhenet sepse tyre. Pra, femra në islam përgjithësi është e nderuar si nën, si vajzë dhe si grua. Andaj nuk ka nevojë që ta caktojmë një ditë të veçantë për gruan për shembull ose për nënën. Nuk ka nevojë sepse kjo kërkohet për muslimanit për çdo ditë, dhe do të ishte padrejtësi sikur të nderohej femra dhe gruaja vetëm një ditë brenda vitit. Do të ishte padrejtësi. Po ashtu edhe dita e mësuesit, për shembull, që është një ditë para 8 marsit, 7 marsit. Nuk ka nevojë që ne muslimanët ta caktojmë një ditë, sepse ai është i nderuar tek ne, është i respektuar. Është pra në një shkallë shumë të lartë tek muslimanët. Si shceket prej shumë prej djetarve të tabinve dhe të selefit, se kanë thonë kush më mëson një dituri, unë jam i gatshëm ti shërbej ati, tërë jetën time, sepse më kam mësuar një dituri të dobishme. Dhe realiteti tash në këtë kohë është se një ditë ndoshta e respektojmë mësuesin, pastaj tërë vitin
Pyet një vetë mësuesit se çfar gjendje është në për shkolla, në për klasa, pra. Shumë pak ka respektim. Andaj nuk kemi nevoj për këto formalitete, po duhet të përmbahemi esences. Kjo është sa i përket festave, nuk lejohet pra që të festohen festat tjera, nuk lejohet që të veçohen, që të madhrohen, po duhet gjatë tërë vitit, gjitha këto festat tjera që nuk janë në esenc haram pra në islam, këto duhet gjatë tërë vitit të kultivohen pra këto gjera. Pastaj prej veçorive të festave të islamit, bajrameve është se vinë në kohë të ibadeteve të mëdha. Bajrami i fitrit vjen pas përfundimit të agjerimit. 30 ditë agjerim pas përfundimit vjen bajrami i fitrit. Kur bën bajrami vjen në kohën kur haxhilerët bëjnë haxh. Pra në kohë të bekuar, të bereqetshme. Andaj kjo veçori është se pra bëhet, është një festë që bëhet mbas një ibadeti shumë të madh. Njëra është pas Ramazanit, tjetra është pas apo gjatë kryerjes së haxhit. Pra, këto janë dy festa që kanë qëllim fisnik, qëllim të lartë, dhe që kryhen në mënyrë fisnike. Si e festojnë muslimanët bajramin? Duke vizituar farefisin, duke haruar njëri tjetrit dhe duke bërë ibadet Allahut subhanahu wa taala. Nuk e festojnë me dehje, me alkohol, apo me haramlëqe. Nuk e festojnë pra. Festa është fisnike dhe mënyra e festimit është pra në nivel të lartë. Nuk është mënyrë e ulët shtazarake pra e festimit të këtyre festave. Pastaj bajrami duhet dihet se i shfaq dy veçori të mëdha të muslimanëve, dy karakteristika, e ajo është uniteti dhe solidariteti. Uniteti sepse këto festa në esencë duhet jenë për gjithë muslimanët. Dhe spaku në një vend janë të unifikuar në këtë fest. Nëse ka ndodhë keq kuptime pra në mes të gjitha shteteve në botën islame, ndahen ndoshta në dy grupe, disa e festojnë një ditë para, disa një ditë mbas, mirë po në përgjithësi ata që janë në vend unifikohen. Po edhe kjo që është me shtetet problemet, edhe kjo duhet zgjidhet. Sepse nëse më herët ka qenë problem bartja informatave, dikush prej muslimanve ka pa hanën, mirë po nuk kanë pas mundësi të transmetojnë këtë për shembull, nëse e kanë pa nga dishullin arabik, s'kanë pas mundësi të transmetojnë në Sham atje, ose në Maghrib, apo në Maroko, si që njëhet. Nuk kanë pas mundësi të komunikojnë se është pa me një vend. Andaj edhe ata, nëse e kanë pas motin e keq, për shembull, në atë vend, nuk është duk hana, e kanë plëcu datën dhe kanë dodhë këj keq kuptim, këj mos pajtim, themi. Ama ka qenë i arsjetuar, mos pajtim i arsjetuar, ndërsa tash nuk arsjetohet. Edhe pse vendosin, mirë po nuk si dhe të arsjetosh. Ata muslimanët atje po dëshmojnë se e kanë pa hanën, ose se duhet plotësohet, atër si dhe të arsjetosh? Si dhe të arsjetosh pra? E sidomos logaritja me kalendar nuk është pra bazë të cilës duhet të mbështetemi. Baza është shikimi. Qoftë me sy të lirë, qoftë me mjete, mirë po baza është shikimi me sy. E jo logaritja para një vjeti, për shemb një vjet para të caktohen festat. Kjo është gabim. Kjo është veçoria e parë. Pra veçoria e dytë është solidariteti. Edhe te bajrami i parë, te i fitrit, edhe te kurban bajrami, muslimanët solidarizohen me nevojtarët, me të varfrit, ju ndihmojnë. Te i pari e kemi fitrin, fitrat që jepen pra në formë të ushqimit. Te i dyti e kemi mishin. Një pjesë, një treta e mishit kurbanit duhet t'ju veçohet të varfërve. Këto pra ishin përgjithsi karakteristikat kryesore apo veçorit kryesore të bajrameve në përgjithsi. Tash du t'i përmendim dispozitat e kurban bajramit. E para prej tyre janë tekbiret. Tekbiret që të madhërohet Allahu subhanu wa ta'ala. Thot Allahu i lartësuar, vëdhkurullahe fi e jamin ma'dudat, dhe ju përmendjeni Allahun në ditë të caktuara. Thonë djetarët, këto ditë caktuara janë dita e kurban bajramit edhe tre ditë pas, apo ditët e të shrikut, kur haxhilerët qëndrojnë në Mina, dita 11, 12 dhe 13 dhulhijxhes.
Këto janë ditët e caktuara që i ka përmendë Allahu subhanahu wa taala. Forma e tekbirit që është transmetuar nga pejgamberi alayhis salam është Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Kjo është njëra formë duke thënë dy herë Allahu akbar. Ka edhe një formë tjetër duke thënë tre herë Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Do të thonë të dyja janë të transmetuara nga pejgamberi alayhis salam. Edhe dy herë thuash Allahu akbar, pastaj la ilaha illa Allah, edhe tre herë thuash pastaj atë, nuk është problem. Pra, cila do formë që të praktikohet, nuk është problem. Dhe këto tekbire thuhen, nuk thuhen vetëm pas namazeve fars, po thuhen edhe brenda ditës, pra. Kur të kesh kohë, kur të kesh mundësi, madje ajo që është më e mirë është që në përtregje, në për vend të tubimet, thuhet me zonë të lartë, pra, prej muslimanve. Nëse kjo në këtë kohë ndështë është pak problematike, s'paku në vetë vete, muslimani duhet që t'i shpeshtoj thënjët e këtyre tekbireve, duhet që t'i thoj më shpesh, jo vetëm pas namazit farz. Dhe ajo tjetra që duhet përmendet këtu është se pas namazit farz, më mirë është që se cili vetë i thoj tekbiren. Kjo është suneti pejgamberit alayhis salam, e jo në formë kolektive. Kjo nuk është transmetuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E përmendin dietarët urtësin, pra, e tekbireve në bajram. Dhe thonë se urtësia e kësaj është që të shfaqet kjo fe, do të thonë që të shfaqet haptazi feja Allahut subhanahu wa taala. Dhe që të largohet ndikimi i shejtanit, sepse është vend tubimi madh, të bëhen shumë njerëz në haxh atje, të bëhen shumë njerëz, po edhe këtu, pra njerëzit janë shfaqen pak më ndryshe se sa ditët tjera, ka më shumë kallabllëk. Andaj që të largohet ndikimi i shejtanit duhet përmendet sa më shumë Allahu subhanahu wa taala. Dhe këtë pra mund ta përmendim me një shembull, shembulli i haxhit. Para mendoni 3 milion njerëz ose 4. 3 milion, 4 milion njerëz në një vend shumë të ngushtë mbledhen, në një vend shumë të vogël për 4 milion njerëz. Mirë, po nuk ka incidente, nuk ka vrasje, nuk ka vjedhje, nuk ka pirje të alkoolit, nuk ka dehje, nuk ka konsumim të drogës, nuk ka amoralitet. Në përbërloqe nuk sheh, Allahu ju nderoft, kondoma. E gjë cila ndodh pra në përtubimet e mdhaja të qafirave, të gjithat zezat ndodhin, gjithat këqijat. Pse? Sepse ndikimi i shejtonit të kata është i fuqishëm, ndërsa të muslimanët jo. Andaj se cili i cili e sheh me sy pra të drejt këtë ndodhi, e sheh se kjo është mrekulli për Allah. Gjithaj kallabllok mbledhen, gjithat të njerëz, edhe asë njëri mos të kese dhe një problem, pra, mos ndodhe incident, çdo gjë të shkojë ashtu si duhet, me regull. Kjo pra është mrekulli për Allahut subhanahu wa taala, që e tregon se për shkak përmendjes dhe ibadetit të Allahut, largohet ndikimi i shejtanit. Po edhe të ne njerëzit e vrenjë se në bajram është larguar ndikimi i shejtanit. Njerëzit janë më të gëzuar, më shumë pra e duan njëri tjetrin, më mirë sillen me njëri tjetrin, e kështu me radhë. Gjëja e dytë që bëhet në këtë bajram është thërja kurbanit. Pa dyshim nga kjo dhe ka marrë emrin kurban bajrami, sepse thërët kurban. Dhe thërja kurbanit, wallahu ta'ala alem, edhe pse ka dy mendime në këtë çështje, mirë po, mendimi më i saktë është saj që ka mundësi e ka obligim. Ai cili ka mundësi, i ka pra paret e një kurbanit, dhe me këtë obligohet një krye familjar, obligohet me një dele ose një dash për gjithë familjen e tij, pra babai për gruan dhe fëmijët e tij obligohet me një kurban, me një kurban. Nëse janë dy vëllezër, të dy kanë rrogat e veta, të dy kanë familjet e veta, atëherë vëllezrit pra secili obligohet për familjen e vet, për atë që ka obligim. Dhe lejohet që në kurbanin më të madh që është lopa ose delja të marrin pjesë 7 familje. Nuk është 7 veta, pra nëse një prind e ka gruan dhe i ka 5 fëmijë, ki bëhet 7 veta, ashtu. Këti i mjafton një dash ose një dele. Kur themi 7 veta, nuk themi 7 veta që ai ka obligim t'i ushqej, sa ai ka obligim gruan dhe fëmijët e vet t'i ushqej. Jo, po 7 persona që e kanë obligim pra kurbanin.
dhe kurbani bëhet prej behimetul en'am, gjuhën arabe i thuhet behimetul en'am, e që është devja, lopa, delet, apo dhent dhe cjapet. E para, devja duhet të ketë minimum 5 vjet, e dyta, lopa duhet të ketë minimum 2 vjet, dhe delet dhe cjapet duhet minimum të ketë nga 1 vjet. Kjo është pra, koha kur theret kurbani është pas namazit bajramit. Para namazit bajramit nuk është kurbani bajramit, po është thjesht kurban, thjesht për ushqim, nuk konsiderohet dhe nuk konsiderohet se e ka bërë pra kurban që është kurbani bajramit. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, men dhabaha qabla an yusalli falyu'id makanaha ukhra, wa man lam yadhbah falyadhbah. Kush ka therë kurban para se të falet bajrami, atër le ta përsërit, sepse nuk i quhet, pra. Ndërsa i që nuk ka therë, atër le të therë, pra, pas namazit. Po ashtu, lejohet që të theret edhe 3 dit pas ditës së kurban bajramit, pra. Dita e kurban bajramit është 10 dhulhigje. Lejohet edhe në ditët e të shrikut që janë 11, 12, 13, lejohet që të theret kurbanin, ditët e të shrikut, sepse Pejgamberi a.s. ka thënë, kullu e jamit të shrik dhe bëh. Të gjitha ditët e të shrikut janë kohë për të therë kurban. Pra, nuk është vetëm dita e bajramit edhe 2 ditë pas bajramit, po edhe 3 ditë pas bajramit. Lejohet që të theret kurbani. E treta është, pra, vepra e tretë që duhet bëhet është, larja, parfimosja dhe veshja teshave treja, sëpse ka atmosferë pra festive, të bohen shumë njerës, andaj, duhet që t'jemi në pamjet bukur, me teshat bukura dhe që prej nesh të nuhatet erë e mirë. Sa i përket shkuarjes në vendin ku falet bajrami dhe sa i përket vendit ku falet bajrami, më e mirë është që të bëhet në ndonjë shesh apo në ndonjë qendër të qyteteve. Në vend të hapur, Pejgamberi a.s. me shokët e ti, kure falnin bajramin, nuk e falnin në xhaminë e Pejgamberit a.s. po dilnin në ndonjë vend ku kisht hapsirë dhe e falnin aty pra bajramin. Kjo është sunet, është mirë që të veprohet. Dhe kjo praktikohet në për disa qytete, si që është Tirana, për shembul, dalin shesh dhe e falin bajramin. Kjo praktikohet dhe është më mira që të praktikohet edhe në qytete tjera. Thonë djetarët, pos nëse është moti i keq, nëse ka shumë shi ose shumë borë, atëherë falet në përxhamia. Mirë po, për ndryshe duhet që të falet në një vend të hapur. Në mënyrë që sa më shumë njerëz, sa më shumë musliman prej ati vendit marrin pjesë, që të bashkohen në një vend, pra, mos falet në për shumë vende, kjo është më e mira, nëse ka mundësi. Pastaj është mirë dhe sunet që kur të shkosh në xhami nga një rrugë, të kthehesh nga një rrugë tjetër. Pra, ti ndrojsh rrugët gjatë shkuarjes dhe ardhjes prej xhamisë. Kështu ka vepruar Pejgamberi alayhis salam. Dhe urtësia e kësaj është që takohesh me musliman. Kur shkon nga kjo rrugë, takon ata që janë kësaj rrugës, bën bajram, i përshëndet, pastaj kur kthehesh takohesh me musliman tjerë, me njerëz tjerë. Vepra tjetër që duhet bëhet është falja namazit bajramit. Këtu duhet ta potencojmë se nuk duhet lënë namazi i sabahut pa falë. Shumë prej muslimanve mendojnë se namazi i bajramit është më i rëndësishëm se sabahu. Kjo gabim. Namazi i bajramit e ka rëndësinë e vet, mirë po sabahu është më i rëndësishëm se bajram. Andaj nuk duhet që të shkojë veç për bajram njëri në xhami. Po duhet që ta falë sabahun. Dhe lënja e sabahut në çdo kohë është vepër e shëmtuar. Mirë po në ditën e bajramit bëhet edhe më shëmtuar, sepse abdes ke marrë, teshat i ke vesh, në xhami do të shkosh, atër shko për sabah, fale sabahun, prit derisa të falet namazi bajramit, fale edhe bajramin. Pse pra të ndodhë kjo, që shumë prej muslimanve shohëm, falet sabahu, dhe vinë pastaj, më thonë 10-15 minuta para se të filloj namazi bajramit, a sabahin se ka falë. Kjo është gabim, kjo është gabim. Suneti tjetër që duhet veprohet në bajram, pra vepra e mirë, dispozit tjetër është se është mirë që sofra e bajramit shtrohet nga mishi i kurbanit. Mishi i kurbanit është mirë që shtrohet sofrën e bajramit. Nëse kjo tash në këtë kohë është pak ma problematike, atër nëse jo për mëngjes, spakun drek, pra duhet ketë mish nga kurbanit. Kështu ka qenë suneti i Pejgamberit alayhis salam.
kthehej prej xhamie, pasi e falte bajramin, e therte kurbanin, e merte një pjesë të mishit, pregadite ajo pjesë e mishit, dhe pastaj e hante pra shtrohej sofra e bajramit. Kjo është më e mira. Sa i përket kurbanit, pra është përmendur shpesh se duhet ndrohet në tre pjesë. Një pjesë për familjen atij që e therr, një pjesë hedije, dhuratë. Dhe hedija, për dallim nga sadakaja, nuk ju jepet vetëm të varfërve, po ju jepet kujt të dëshiron. Pra, një e treta është për pronarin. Një e treta është hedije. Hedije mund t'i jep fqinjve të afërme, shokve, familjarve, kujt e qoftë. Hedija nuk kurzohet që t'jetë fukara. Ndërsa një e treta tjetër është special për fukara. Aty duhet t'a shohë që t'jenë të varfër. Aty duhet t'a shohë që t'jenë të varfër. Vepra tjetër që është mirë të veprohet në bajram është që t'ju urohet bajrami muslimanve. Të gjithë muslimanët që i njeh, uroja bajramin. Qoftë direkt, qoftë në përmjet telefonit apo mjeteve tjera të komunikimit, uroja o bajramin të gjithë muslimanve të cilët i njeh. Vepra e tetë që duhet veprohet në bajram, që është mirë të veprohet në bajram, dhe kjo nuk është vetëm nuk veçohet vetëm kurban bajrami, po edhe bajrami i fitrit, është që të vizitohet farefisi familjarët dhe që të bëhet bajram me ata. Tu duhet tërhekim vërejtjen se duhet ketë kujdes, a i cili shkon të një familje të bëj bajram, duhet fol me zotin e shpis, në qoftë se gruaja e saj familje nuk është mahrem për këtë, pra nuk e ka mahrem, nuk është prej familjes së afërt. Atëherë, para se me shku të ajo familje, duhet që ta thirë zotin e shpis dhe ta pyes sa është në shpi. Në mënyrë që mos ndodhë ky gabim i madh që ndodhë tek ne në bajram, burrat e kësaj shtëpie shkojnë bëjnë bajram me gratë asaj shtëpie dhe burrat e asaj shtëpie vinë me gratë e huja tek kjo shtëpi bëjnë bajram. Do shta ju gruaja është shumë larg, nuk është familje afërt. Kjo është gabim. Pra, ose të shkohet familjarisht, dikush pret dikut të shkoj, ose kur të shkohet duhet të jetë ai burri prezant, jo të bësh bajram me gratë e tij, do të thonë kjo është gabim. Kjo është gabim, edhe pse për fat keq ndodh shumë. A në qëfë se janë familjarë ato gratë, e ka halë, teze, motër, kështu me radhë, atë nuk është problem, mirë po flasim për gratë më të larkëta, pra më të huaja. Dhe vërejtje e fundit që duhet bëhet për që s'kjo është më shumë si vërejtje, nuk është që duhet bëhet, për që nuk duhet bëhet, është që mos bëhet festimi bajramit me haram. Ta shka nuk ndëgjon njeri, diskoteka organizojnë bajram party, në Udhubillah. Prej kur kjo, ose në restorant organizojnë bajram me këngëtar dhe me përzirje të burrave grave dhe me alkohol. Nuk festohet kështu bajrami, nëse dëshiron të festosh spaku mëse bën bajram këtë punë. Kjo është hala më e keqe. Kjo është si të shkosh të dikush në shtëpi, të shkosh edhe të apshtysh në fytyrë. Ti po e feston festën Allahut duke i bën mëkat Allahut. Kjo është shumë vepër e shëmtuar. Andaj kjo, po edhe urimi, zakonisht prej firmave, prej institucioneve kur ju urojnë muslimanve bajramin, kjo ndodh me klipa muzikor, që ndoshta dalin femrat zhveshura, apo fjalet janë, apo përmendet rakia, apo përmenden haramet, imoraliteti, nuk urohet kështu bajrami. Këto pra janë vepra që nuk duhet t'i bëjmë, që duhet t'ju largohemi, sidomos gjatë bajramit. Tash, kemi arritur të pjesa e fundit e këtij dersi që është vlera e haxhit. Pasi që thamë këtë kohë, muslimanët nga gjithë vendet e botës shkojnë Mekë për ta kryer haxhin. Andaj është mirë që të potencohet kjo dhe t'ju rikujtohet muslimanëve që nuk e kanë kryer haxhin, që ta kryejnë apo ta bëjnë niyet dhe të përgatiten për vitet e ardhshme që ta kryejnë. Sepse ai i cili e ka niyet sinqerisht ai përgatitet, edhe nëse i shkon përgatitja 2-3 vjet, do më thonë, pregaditet seriosisht. Pejgamberi alayhiselam për vlerën e haxhit dhe umrës ka thonë, el umratu ila el umrati kefaratun lima bejnehuma, wal haxhul mebrur lejse lehu gjezaun illa el gjenne. Ka thonë pejgamberi alayhiselam, umrja deri në umrë është kefare, falje mëkateve në mes të umrës së parë dhe të dytës. Ndërsa haxhi i pranuar nuk ka shpërblim tjetër përveç se xhenetit. Haxhi i pranuar nuk ka shpërblim tjetër përveç se xhenetit.
Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men haxhe falem yerfuth walem yefsuk raja ke yomi waladathu ummu, kush bën haxh duke mos i thyer rregullat e haxhit do të kthehet si në ditën kur e ka lind nëna e tij, pra i pastërt prej mëkateve. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tabiu bejn el haqji wal umrati, fa innehuma jenfjani el fakra wal dhunub, kema jenfil kejr khubth el hadidi wal dhehebi wal fidda. Bëjeni haqjin dhe umren njëra pas tjetrës, pra pasojnë në mes haqjit dhe umres njëra pas tjetrës, sepse ato tabiu, du me thonë, sa ta kryesh haqjin, krye haqjin tjetër, bënë njëra pas tjetrës, poshtu edhe umren, sa ta bësh një umre, kur të të mundsohet, bërë një umre tjetër. Pse, sepse e largojnë, pejgamberi a.s. ka thonë, e largojnë varfrin dhe i largojnë mëkatet ashtu si që largon zjari, pra pa pastërtin e hekurit, e arit dhe të argjentit. Jo vetëm mëkatet, po edhe varfrin, haxhi dhe umrja e largojnë, pra. Në mënyrë që ata që shkojnë mos të ndihen se kanë humbur, jo vallaj, kanë fituar prej këtij ibadeti dhe do t'ju shtohet bereqeti në pasurinë e tyre. Pastaj thot pejgamberi alayhis salam, "Wa laysa lil hajjati al mabrura jazaa'un illa al janna." Dhe haxhi i pranuar s'ka shpërblim tjetër përveç xhenetit. Nuk ka shpërblim tjetër për haxhin, vetëm se xheneti. Andaj kujt i pranohet një haxhi kryer, ai inshallahu taala e ka të garantuar xhenetin. Për këtë shkak nuk i takon muslimanit që ta nashkaloj këtë ibadet. Në momentin që i ofrohet mundësia, pra, në momentin që i ofrohet mundësia, nuk ka borxhet mëdha, ka pasuri tepër sa për ta kryer këtë ibadet, duhet që ta bëj, sepse Allahu subhanahu wa taala thot: "Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila." Dhe për hir të Allahut, njerëzit e kanë obligim që të bëjnë haxh në qabe ata që kanë mundësi. Në fund të ta përmendim një fjalë të Omerit radiallahu anhu, të khalifës së dytë, i cili gjatë kohës së khilafetit të vet i ka dërguar disa nëpunës të vet, disa njerës special që për t'u akumtuar të tjerve mesajin të cilin ai ka desh t'u aqoj për haxhin. Në këtë mesaj shkruante kush ka mundësi, pra thua ju një njerëzve, Omeri për ju thot punëtorve, shkoni në për gjitha vendet ku ka musliman dhe transmitoja një këtë amanet prej meje. Kush ka mundësi të bëj haxh dhe nuk e bën, kur ti vi vdekja, let zgjedh se a don të vdes si jahudia, si krishter. Omeri radiallahu ka thonë këtë fjalë, pra që do me thonë se lënje e haxhit është prej mëkateve shumë të mëdha. Andaj, prej mëkateve më të mëdha që mund t'i bëjë njeriu është që mos t'a bëjë ndonjërin prej shtyllave, prej pesë shtyllave të islamit, duke qenë obligim mbi të. Pra, këto janë prej mëkateve më të mëdha. Për shembull, mos t'falet ose mos agjëroj apo mos t'jep zekat dhe ka obligim, apo mos bëj haxh dhe ka obligim. Me këtë e përfundojmë atë që deshëm ta thojmë për dersin e sotit. E lusim Allahun subhanahu wa taala që na i ketë pranuar këto ibadete që i kina bërë gjatë tyre ditve, që ashtu si që na gëzon në këtë bajram të na gëzoj, pra çdo herë në dunja dhe në ahiret, dhe të na bëjë prej banorëve të xhenetit. O sallallahu a sallam ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.